Të nderuar shikues, si kundër kemi anoncuar edhe pak më parë, jemi në studio me zotin Gent Ibrahimi, kreun e KLP-s, me cilin du të diskutojmë mbi gjithë çështjet, në fakt KLP-s, por edhe të prokurorive të ndryshme në situatën e pandemisë. Mirëmbrëma, faleminderit që keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Ibrahimi, fillimisht e nisim pak bisedën me materialin që ne sapo kemi prezantuar. Duket se shqiptarët në fakt drejtojnë grupe të strukturuara kriminale, kryesisht drejt të lëndve narkotike. Sa problematike është kjo edhe si kreu i KLP-s në fakt? Pa dyshim që episodet tila, faktet tila që ju raportoni shpesh në emisionet tuaja, janë një kujtes për nevojën që pati Shqipëria për atë reformë thellë në sistemin e saj të drejtësisë penale. Një reformë që u rrek edhe, si pas mendimit tim, ja doli për të krijuar institucionet specializuara, institucionet që kanë kapacitetet intelektuale, por edhe mjetet materiale të nevojshme për të goditur krimin e organizuar. Krimin organizuar, natyrisht që është një krim jo si të tjerët, është një krim që mbështetet nga financat të forta, është një krim që mbështetet një rrjet fort komunikimi e përpasoj lufta kundër tij gjithmonë shumë e vështirë. Ne, këti fenomeni, jemi përgjigjur me një reform të thellë, me një reform e cila materializohet kryesisht dhe më qartësisht në krijimin e prokurorisë posaçme, e cila prej pothuajse 6 muajsh është tashmë në punë. Kaq mund të them për momentin. Po, e ndërsa krahas reformës që thoni ju për të goditur edhe krimin e organizuar, në fakt edhe reforma në drejtësi është pasuar edhe me procesin e vettingut sa i përket prokurorëve apo gjyqtarëve. Deri më tani janë 10 prokurorë në rreth 2 vite në fakt që janë shkarkuar. Sa ndjehet ndikimi i këtyre vendimeve në ngarkesën e punës së prokurorisë? Dhe çfarë masash keni ndërmarrë për zëvendësimin e vendeve të mbetura vakante? Pa dyshim që reforma në drejtësi mbetet politika shtetërore dhe basti shoqëror më i rëndësishëm i Shqipërisë që nga 1998 e këtej. Është një politikë e cila pritej që të kishte pasoja të thella, jo vetëm i klasën e magistratëve, por çka është më e rëndësishme me rezultatin e punës së tyre. Dhe kuptohet që ajo që ka pritet dhe ende pritet nga reforma në drejtësi, e cila për fat keq ende nuk i ka sjell rezultatet e pritura, ishte cilësia në luftën penale kundër krimit, një rezultat që nuk mund të vijë pa integritetin e gjyqtarëve dhe të prokurorëve, për pasoi vettingu ishte një zgjidhje e domosdoshme. Natyrisht që vettingu, duke qenë i padiskutueshëm për nga nevoja, i padiskutueshëm për nga meritat dhe nga rezultatet që sjell, gjithsesi ka krijuar efekte anësore negative, siç janë rënja drastike e numrit të magistratëve, gjyqtarëve dhe prokurorëve. Vetëm për të folur për këtë të fundit, mund të them që në këto 2 vite vetting, 2 vite e gjysmë pothuajse vetting, 94 prokurorë kanë kaluar në sitën e institucioneve të vettingut dhe 43 syresh për fat keq nuk e kanë dalë ta kalojnë vettingun. Padyshim që ky është një problem shumë i madh sa i takon burimeve njerëzore në sistemin e prokurorisë. Ka vetëm një mënyrë afatgjatë, afatmesme më sakt, për ta plotësuar këtë bëshllok që krijohet. Kjo mënyrë është rritja e prurjeve në shkollën e magistraturës. Por në fakt jemi në kushtet ku rritja ka qenë fare lehtë në shkollën e magistraturës. Kjo është vërtet, është një problem i trashëguar. Kur ne erdhëm në zyrat tona në dhjetor të vitit 2018, ne gjetëm vetëm 6 prokurorë të sapo diplomuar nga shkolla e magistraturës. Këta prokurorë kishin filluar shkollën e magistraturës në vitin 2015, do duhet të emëroheshin 2018 për shkak të vonesave në krijimin e Këshillit të Lartë Prokurorisë, ata u emëruan në vitin 2019. Pra, deri në atë pikë, ishte shkolla magistraturës e cila në bashkëpunim me prokurorin e përgjithshëm dhe Këshillin e Lartë Drejtësisë merrnin mendimet në lidhje me numrin e gjyqtarëve dhe prokurorëve që do duhet të pranonte si kandidat shkolla magistraturës e pastaj për t'i emëruar ata në funksione. Në vitin 2016, në vitin 2018, më saktë, pasu miratuan ligjet që pasuan kushtetutën, u vendos që në pritje të krijimit të KLP-s edhe të KRG-s, vendimin për numrin e studentëve i do duhet pranonte shkolla magistraturës ta merrte vetë ligji. Dhe ishte vetë ligji parashikonte që për vitin 2016-2017
shkolla e magistraturës do të pranojë 25 kandidatë për magistrat, 15 për gjyqtar, 10 prokuror, po kështu në vitin 2017-2018. Pastaj, në momentin që vinin në funksion Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor, vendimet do të ishin të tyrat, siç janë tani tonat. Fakti është që ligji kishte parashikuar një vonesë rreth 6 muaj nga momenti i miratimit të tij, ligjit, deri momentin e krijimit të këshillave. Kjo vonesë u ka përcyer 4 fish. E vërteta është që këshillat u vonuan rreth 2 vjet, pra, nga 6 muaj që parashikon te ligji, këshillat u vonuan 2 vjet. E në këto 2 vjet u konsumuan edhe ato kuotat parashikuara nga vetë ligji. Ligji parashikonte 25 pranime për 2016-2017 dhe 25 pranime për 2017-2018. Kur erdhi puna për të marrë një vendim për 2018-2019, KLP-ja ishte ende në punë, as KLG-ja nuk kishte kusht ta merrte këtë vendim. Mënyra e vetme ishte që të bëheshte një amendament në ligj dhe të parashikoheshte sërish atje. Mirë po, konsensusi politik i kudo munguar në Shqipëri për fat të keq, edhe në këtë rast pa mundësi. Po ka një lloj kakofonie në ato situatë. Po padyshim, sepse këto fakte që un po përpiqem ti paraqes thjesht këtu në fakt kanë origjinën në dispozita shumë komplikuara ligjore. Pa kusht ishte i vetëdijshëm në atë kohë që po nuk krijua KLP-ja dhe KLG-ja, do të vi moment që shkolla e magjistraturës nuk do të mund të jap prurje për sistemin. E vërteta është që ne kemi qenë në gjendje të emërojmë 6 prokuror në 2018, 10 prokuror në 2019, do të emërojmë sërish 10 të tjerë në 2020, në 2021 furnizimi do të jetë 0. 0 prokuror, 0 gjyqtar në 2021, sepse, si që thash, klasa politike për fat keq nuk e gjeti konsensusin për të bërë një amendament në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, është një ligj ndryshimi i cilësuar. Ai është zgjidhja vetme në pritje të ardhjes të këshillit dhe të këshillit të lartë të prokurorisë dhe të këshillit të lartë gjyqësor. Në momentin që erdhëm ne në funksion, ne si thua, e lëshuam dorën, vendosëm që për vitin 2019 2000 etutje të kishte një pranim për 25 kandidatësh për prokuror dhe 75 në vitin pasardhës. Pra, së shpejti... Me gjitha të duhet të shohim zhvillimet politike, si kundër theksoni ju, për të parë se nëse du të kemi ndryshime në amendamente të ligjit specifikisht në këtë drejtime. Jo, tashme nuk janë të nevojshme. Tashme që është krijuar Këshilli i Lartë Prokurorisë dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor, nuk është më i nevojshëm ndryshimi i ligjit. Ato vendime që dikur i merrte legjislatori, tani i marrim ne. I merrni ju, po. Ne kemi vendosur për një numër të rritur. Sidoqoftë, vendimet tona për rritjen e prurjeve në gjyqësor dhe në prokurori do të japin efektet në vitet 2022-2023. Në vitin 2021, 0 gjyqtar, 0 prokuror, kështu që kjo e thellon atë problemin që ju identifikuat në fillim të rënjes së numrit të magistratëve. Po qartë. Ndërkohë, zoti Ibrahimi, situata e pandemisë ndonë se e papritur në fakt për gjithë, jo vetëm Shqiprin, por për gjithë globin ka krijuar hendekse përket qoftanës shëndetësore, por edhe asaj ekonomike. Si pasoj, ka vështirësi edhe për punën e prokurorve. Ka patur seanca vetëm përjashtimore në raste emergjente. Janë shtyrë duke bërë shkak për të zgjatjen në fakt disa çështje, në kohë të çështjeve në hetim apo në gjykim, por duke shkaktuar vonesa edhe tek çështjet e tjera që rifillohen apo fillohen. Kjo situatë pra ka një mbingarkesë të theksuar. Kjo situatë mbingarkon edhe prokurorët. Çfarë masash janë marrë të paktën tani që ka një lloj lehtësie për të menaxhuar gjithë situatën e mbingarkesës dhe volumit të dosjeve të caktuara. Padyshim që pandemia i ka pasur efektet shumë dimensionale, midis tyre dhe sistemi i drejtësisë ka qenë në radhën e viktimave, në kuptimin që nuk ka qenë në gjendje të ofrojë shërbimin e duhur në kohën e duhur. Puna e prokurorëve në krahasim me punën e gjyqtarëve ka gjithsesi një rrethan lehtësuese se nëse puna e gjyqtarëve konsumohet ekskluzivisht në gjykatë, në sallën e gjyqit, puna e prokurorëve konsumohet sa në hetim, jashtë sallës gjyqit, aq edhe në sallën e gjyqit. Nëse i takon këtij komponenti të parë të punës prokurorëve, pra punës hetimore, kjo ka ecur pothuajse normalisht. Padyshim që ka pas vështirësi që vijnë nga kufizimi i lëvizjes, vështirësi në thirrjen dhe pyetjen e dëshmitarëve, ndonjëherë vështirësi në korrespondencën me institucionet për shkak të mbylljes së tyre të plot apo të pjesme. Por sidoqoftë komponenti
hetimor i punës prokurorëve ka ecur pothuajse normalisht. Ai që ka mbetur në vend padyshim ka qenë komponenti i ballafaqimit dhe prezantimit të gjetjeve të hetimit në sallën e gjyqit. Në këtë pikë Këshilli i Lartë i Prokurorisë është në pozita pritje sepse vendimet për shkallën dhe mënyrën e hapjes së gjykatave i takojnë Këshillit të Lartë të Gjyqësorit. Natyrisht që Këshilli i Lartë Gjyqësor që në ditët e para të pandemisë mori një vendim të rëndësishëm për kufizimin e një pjesë të përmbajtjes gjyqësore. Pastaj ky rregullim u bë dhe me akt normativ. Dhe së fundi Këshilli i Lartë Gjyqësor ka marrë disa masa për ta interpretuar aktin normativ që është në fuqi deri në datën 23 qershor. Për të dhënë një shpjegim më detajuar të asaj çka mund të bëhet, asaj çka mund të bëhet sot në përgjykata, siç e keni parë, kufizimet janë sa praktike aq edhe thelbësore, sepse disa çështje, çështjet e themelit ende nuk mund të shqyrtohen, por një kategori e madhe çështje është tjera me natyrë më urgjente tashmë mund të shqyrtohen nga gjykatat. Por sidoqoftë, problemi ka qenë më pak i theksuar në raport të prokurorit për shkak të ndarjes punës tyre në ato dy komponente. E qartë. Ndërsa prokurori i përgjithshëm ka propozuar që në kushtet kur numri i prokurorëve që do të shtohen sistemit është i kufizuar, të merren masa për rritjen e numrit të OPG-ve në strukturën e prokurorisë. Si e shikoni ju këtë ide dhe si mund të realizohet ajo? Padyshim që realiteti i kufizimit të numrave në radhët e prokurorisë do të jetë mes nesh edhe për disa vite. Siç e thash, në vetëm vitin 2023 do të jemi në gjendje të bëjmë një furnizim të fortë sistemit me gjak të ri. Edhe një furnizim të konsiderueshëm do të kemi në vitin 2022. Nuk duhet harruar që këta gjithsesi janë prokurorë të rinj dhe s'mund të kenë kur efektivitetin e një prokurori që ka punuar 20-30 vjet. Pra, që ka eksperiencë, pa diskutim. Në këto kushte, problemi, si që thash, do tjetë mes nesh për një kohë relativisht të gjatë. Në këto kushte është esenciale që të mendohen mjete alternative për të shërbyrë një të qëllim. Qëllimit të shpejtësis, të efiqencës dhe të cilësis punës prokurorit. Pa dyshim që ideja hedhur nga prokurorit për gjithshëm është një ndërto. Plotësimi i punës, ndihma që jepet prokurorit përmes oficerëve të policisë gjyqësore është një nga format më efikase të përshpejtimit të hetimit. Një pjesë e mirë e hetimit, edhe sipas kodit tonë procedurës penale, kryhet në fakt nga oficerët e policisë gjyqësore, që do të ishte një lëvizje e mirë pritur, që do ta fokusonte, do ta përqendronte prokurorin tek puna thjesht legale, duke bërë një kombinim të mirë të punës në hetimin e fakteve kriminale dhe të përfaqësimit të tyre në gjyq. Kështu që kjo është me të vërtetë një ide shumë e mirë. Mendoj që ka dhe ide të tjera. Unë mendoj që që duhet revolucionarizuar mënyrën se si financohet sistemi i prokurorisë. Përgjithësisht sistemi i drejtësisë në Shqipëri është i nënfinancuar, kjo është e vërtetë edhe për sistemin e prokurorisë. Një pjesë e mirë e zyrave të prokurorisë Republikës nuk janë në një gjendje optimale sa i takon kushteve të punës, hapësirave për arkivimin, hapësirave për mbajtjen për të pritur subjektet e procedimit penal e kështu me radhë. Kështu që ne na duhet një zhvendosje e fortë në mentalitet sa i takon masës së financimit, sistemi drejtësisë në përgjithësi dhe prokurorisë në veçanti. Edhe aktori kryesor në këtë lëmë është prokurori i përgjithshëm. Po qartë. E ndërsa do të ndalemi tani konkretisht në një nga dosjet e cila ka patur një impakt shumë delikat dhe një ndjeshmëri të lartë në publik, duke krijuar kështu edhe një lloj kakofonie politike. Flasim për dosjen 184. SPAK ja delegoi prokurorisë së Dibrës, ndërkohë kjo e fundit e riktheu sërish në SPAK, dhe ciklu përsërit për një çështje që lidhet me akuzat për blerjen e votave, e cila është ende ditën e sotme pa një rezultat konkret. Edhe prokurori i përgjithshëm në një dalje publike, pasi mori detyrën, ka folur për rrezikun e fragmentarizimit të ndjekjes penale. Si e shikoni gjithë këtë moment? Unë me lejen tuaj nuk do t'i përgjigjem kësaj pyetje dhe do të përfitoj nga rasti për të dhënë një shpjegim i cili është rëndësishëm për publikun, një shpjegim që ka për qëllim të bëjë të qartë ndarjen e roleve midis Këshillit të Lartë prokurorisë dhe sistemit prokurorëve që janë operatorët kryesorë të sistemit. Këshilli i Lartë i Prokurorisë është një institucion i cili vepron në prapavi të sistemit prokurorisë. Qëllimi ynë është mundësojmë
që prokurorët jenë taft nga ana profesionalit, kenë integritet edhe natyrisht ta bëjnë punën e tyre në një mënyrë që ju shërbejnë interesave të shoqërisë. Këto janë qëllimet tona. Për realizimin e këtyre qëllimeve ne ndërtojmë një sistem të vlerësimit të performancës prokurorëve, ndërtojmë një sistem të menaxhimit të karrierës prokurorëve ku më i miri avancon më shumë në karrierë, ndërtojmë një sistem disiplinor ku godasim në ato raste kur sjellja e prokurorëve bie në kufit e atyre parashikimeve të ligjit për shkeljet disiplinore. Këto janë detyrat tona. Efektet e punës tona, janë afatgjata. Ato nuk vinë nesër, nuk vinë një çështje penale konkrete. Vinë si rezultat i forcimit të klasës prokurorëve nga ana profesionale dhe nga ana etike natyrisht dhe integritetit. Kështu që unë nuk kam asnjë cilësi juridike, nuk kam asnjë dieni për asnjë çështje penale që është në hetim Republikën e Shqipërisë. Ajo është kompetencë e prokurorëve. Strukturat sikundër ju i sqaruar, ai sqaruat se si duhet të operojnë. Kam përshtypjen që ndërtohet mbi një kriter të caktuar, pra cilat janë dosjet apo veprat penale, cilat duhet marrin më shumë prioritet për t'i ndjekur, supozojmë SPAK, apo për t'i ndjekur një prokurori, apo një gjykatë, ndoshta me më pak të ardhëra. Megjithatë, unë do të vijoj përsëri, pavarësisht se ndoshta ju sërish do të hezitoni, tek SPAK, krijimi i SPAK, u bën disa muaj në fakt që është krijuar dhe në këtë fazë të parë të saj nuk i ka shpëtuar anatemimeve politike. Së fundi opozita ka folur për mos veprim apo veprim të vonuar në lidhje me tenderat sekret të gjatë pandemisë, ndërkohë që Ministria e Mbrojtjes është shprehur e kënaqur që dosja ka përfunduar aty. Sa e rrezikon politika SPAK-un? Dhe çfarë mund të bëjë kjo strukturë që të dalë mbi palët? Shiko, kësaj nuk do hezitoj të përgjigjem se ka të bëjë me pozicionin e prokurorisë posaçme në këtë arkipelag të koklavitur interesash që është jeta çdo shoqërie moderne në fakt, por këtu në Shqipëri mund të ketë disa vështirësi të shtuara navigimi me diskutyre ishujve me diskutyre ngushticave. Në këtë kuptim, ne, si Këshilli i Lartë i Prokurorisë, kemi një lloj patronazhi, nëse mund të përdor këtë fjalë. Nuk është fjalë krejtësisht e saktë, por shpresoj që përcjell idenë edhe pozicionin tonë në raport me Prokurorinë e Posaçme. Prokuroria e Posaçme është produkti kryesor i punës së Këshillit të Lartë i Prokurorisë gjatë vitit 2019. Kujtoj që Prokuroria e Posaçme funksionon si e tillë prej më pak se 6 muajsh. 6 muaj janë 6 muaj, nuk janë as shumë, as pak. Mund të janë shumë në rast se çështjet me cilat i ballafaqohesh gjatë këtyre 6 muajve janë të tilla që mund të hetohen shpejt, mund të paraqiten shpejt gjykat, janë pak nëse çështjet nuk janë të tilla. Natyrisht që SPAK e ndjen dhe duhet ta ndjejë gjithë presionin e opinionit publik për të dhënë rezultate një orë më parë, por këto rezultate nuk duhet përshpejtohen kuris cilësisë së punës. Në këtë kuptim, SPAK është ende në periudhë prove dhe gëzon ende mbështetjen e publikut, shpresoj, padyshim edhe Këshillit të Lartë Prokurorisë. Kujtoj një gjë që ne si shoqëri ende nuk i kemi larë duart me Prokurorinë e Posaçme. Ne sot e kësaj dite ende nuk kemi mundur, ende nuk i kemi kryer njëta detyrimet tona në raport me SPAK. Kujtoj që organika e SPAK, e cila është vendosur nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë në 15 prokuror, është ende paplotësuar. Tani që flasim në SPAK ka vetëm 9 prokuror. Ju mund të pyesni me drejtë pse, kush e ka fajin për këtë? Përgjigjen e kam shumë thjesht, për këtë e ka fajin sistemi i vettingut, i cili merr më shumë kohë se sa ne kishim imagjinuar dhe që nuk është në gjendje të prioritizojë. Unë kam qenë i mendimit paraprakisht që kur vjen fjala për kandidatët për në SPAK, për kandidatët për në gjykatën kushtetuese, për kandidatët në institucionet e rëndësishme të sistemit drejtësisë, sistemi vetëm do duhet gjendë një mënyrë për të përshpejtuar produktin e punës vet. Ata nuk e kanë dalë. Dhe me sa duket, nuk duhet të dalin deri në fund që të arrijnë të bëjnë një lloj diferencimi midis aktorëve dhe përshpejtimit të procesit të punës. Kështu që sot që flasim kemi 9 prokuror nga 15. Së shpjegimi i mirë që mund ta ndaj me ju sot në një lloj për të parë. Po. Është fakti që në datën 21
maj, ne do të kemi ceremoninë e betimit të tre prokurorëve të rinj, të presidenti i Republikës, kështu që problemi i çështja e ngarkesës punës në SPAK dhe plotësimit organikës do të vijë duke u lehtësuar. Pra do të kemi 12 nga 15 prokurorë. Pra në datën 21 maj ceremonia e betimit tek presidentit. Kjo nuk kupton se intervista me këta tre kandidat do të zhvillohet datën 18. Do të zhvillohet datën 18. Do të zhvillohet datën. Në datën 19 do të ngjitet Këshilli për vendimin, që në thelb është renditja e kandidatëve dhe tre më të mirët do të çojmë për dekretim të Presidentit të Republikës në datën 21. Pra do të zbutet problemi i mungesës në organikën e SPAK-ut. Mbetet ende problemi i pagave të SPAK. Sot që flasim prokurorët e SPAK, paguajnë një lloj si gjithë prokurorët e tjerë të Republikës, në kohë që ne kemi lënë mbi shpatullat e tyre një përgjegjësi shumë herë më të madhe. Është bërë lëvizja në këtë drejtim. Lëvizja në këtë drejtim konsiston në një amendament në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Amendamenti është miratuar. Amendamenti nuk është dekretuar nga Presidenti i Republikës, jo për këtë arsye, jo sa ai është kundër rritjes pagave të SPAK, për një arsye tjetër që ka të bëjë me formulën e betimit të prokurorëve dhe të gjyqtarëve, por fakti është që kuvendi ende nuk i ka ndërmarrë hapat për ta kapërcyer veton e presidentit ose për ta reflektuar atë pjesërisht, pra ai sa presidenti shprehur në dekretin e tij në këto kushte, jemi ende larg ose jo dhe klarë shpresoj, rezultatit të rritjes së pagave të SPAK-u. Dhe e treta, ndoshta gjëja më e rëndësishme, ende nuk kemi mundur ta plotësojmë SPAK-un me strukturën e tij policore, me byron kombëtare të hetimit. Pra janë tre divizje të rëndësishme, cilat ne si shoqëri, si këshill, si kuvend, ende nuk e kemi konsumuar në SPAK dhe përpara se t'i kërkojmë SPAK-ut, duhet bëjmë akoma diçka vetë. Ndalemi tek byroja kombëtare e hetimit. Numri dërmuesi kandidatëve është kryesisht nga policia e shtetit, por të themi edhe me pozicione kyçe në policinë e shtetit. Sipas jush, a rrezikon BKH në këto kushte të kthehet në një strukturë gjurmuese, ndërkohë që do të jetë bërthama e hetimeve që do të çojë në SPAK? Shko pa dyshim që ajo që ka bëjmë në jetë në përcakton, në profilin ton profesional, po edhe personal. Kështu që të kesh një të kaluar të gjatë si oficeri policisë, pa dyshim që kjo ligjurmë në mënyrën të ndëtë menduarit, vepruarit, në mënyrën e ndërveprimit me kolegët, me prokurorët, e kështu me radhë. Si dhe që oftë, unë mendoj që rreziku që ju imagjinoni që me lejoni një prefrazim të vogël që BKH të kthehet në një lloj, ku ta di unë, persekutuesi, në një lloj përndjekësi pa qëllimet mirëfillta të procedimit penal, mendoj që nuk ekziston, sepse Byroja Kombëtare e Hetimit është një strukturë në varësi të plot të prokurorëve. Pra, dhe Byroja Kombëtare e Hetimit zgjidht një problem i cili e ka shoqëruar sistemin shqiptar të hetimit në 30 vjet. Në 30 vjet ka qenë gjithmonë problemi i shkëputjes midis prokurorit dhe oficerit policisë që do duhet ishte në varësi dhe në ndrejtimin e këtij të parit. Një problem që nuk u zgjidhi, janë bërë disa prova, disa tentativa, janë krijuar edhe të ashtuquaturat, janë krijuar disa grupe, thjesht disa organizime që sillnin së bashku në një tryez oficerët e policisë nga policia e shtetit, nga tatimet, nga doganat, nga shërbimet sekrete, me krye prokurorin i përpjekje për të koordinuar sa më mirë punën hetuese me punën e prezantimit të gjetjeve të hetimit nga ana e prokurorit, për të gjitha këto kanë dështuar. Dhe është kuptuar gjatë kohës që e vetmja zgjidhje që siguron një lidhje organike dhe një sukses në hetim është bashkimi në një çatit vetme i prokurorit me oficerët e policisë. Dhe pikërisht të zgjidhje e ofron BKH-ja. BKH-ja është një strukturë në kontrollin dhe varësinë e plot të prokurorëve që kryen veprimet e urdhëruara për këtyre të fundit. Dhe në këtë kuptim nuk ka rrezik të dalë nga shina dhe të përfundojë në një lloj përndjekësi, siç Në këto kushte, pra, edhe për të qartësuar pak edhe opinionin publik, si pas kësaj do të thotë që BKH do të mbledh prova vetëm për kërkesat e prokurorve për t'i kaluar më pas në SPAK, jo për te këti kapaciteti. Pa tjetër. Byroja Kombëtare e Hetimit nuk do t'jetë një strukturë që do të gjeneroj indicje,
indicit i gjeneron shërbimi sekret, policia tatimore, policia doganore, inspektorati i deklarimit pasurive. Pra, ka një miriad institucionesh të cilat në punë e tyre të përditshme gjenerojnë indicie. Biroja Kombëtare e Hetimit do të hetoj këto indicie në mënyrën e parashikuar nga Kodi i Procedurës Penale. Në këtë kuptim, është një strukturë e cila është në kontroll plot të prokurorisë. Ndërsa lind pyetja natyrshëm, a mendoni se duhet një prokuror drejtues në BKH dhe jo një person i cili vjen radhët e policisë pa dashur parajgjykojmë në fakte dhe punën e tyre? Jo, keni drejt, në fakt, unë mendoja do kishe më interes nga ana e prokurorëve për të kandiduar për atë pozicion. Që në një farë mënyrë, nëse ti je prokuror sot dhe ti bësh shef i Birosë Kombëtare të Hetimit, pavarësisht respektit dhe staturës për atë pozicion, do të bësh një punë të niveli më të ulët. Ke bërë punë prokuroriale si prokuror, tani do bësh punë policore si qoftë si shef i Birosë Kombëtare të Hetimit. Megjithatë, duke pas parasysh rëndësinë e këtij nuk është institucion e vërtetë, rëndësinë e kësaj strukture, institucioni është SPAKU, është prokuroria e posaçme. Unë mendoj se kishte më shumë interes nga ana e prokurorëve, por fakti është që vetëm një prokuror kandidoi për këtë mundësi dhe ai nuk është përzgjedhur në grupin e 4 kandidatëve finalistë. Kështu që, por unë nuk shoh ndonjë gjë të keqe këtu, sepse gjithsesi në thelb BKH-ja do të bëjë një punë policore. Jemi rikthyer në studio të nderuar shikues, ndërsa do të vijojmë bisedën me zotin Gent Ibrahimi, kreun e KLP-s. Zoti Ibrahimi, u ndalëm pikërisht tek pyetja konkrete pse mos të jetë një prokuror në krye të BKH-s, por ndërsa kërkesat janë nga drejtues të policisë. Kjo në fakt jo për çështjen e përndjekjes që mund të vijë nga ana e këtyre të fundit, por më shumë për metodikën e punës që duhet të ndiqej nga BKH. Kjo ishte edhe pyetja në fakt drejt për drejtë. E mirë kuptoj atë shqetësim që ose mund ta quaj kështu tuajin, kuptimi që dikush që ka bërë punën e policisë për aq gjatë do manifestoj ato prirje, ato mënyra të punës që zakonisht ka një policë. Por këtu nuk shoh në gjithë keqje sepse në fund të fundit ne shpresojmë shumë që SPAK të jetë më proaktiv se sa pjesë të tjera të sistemit prokurorisë në hetimin e çështjeve, kështu që një kaluar dhe një trashëgimi policore besoj që është e mirëpritur, përsa kohë që është në drejtimin e prokurorit, gjë që është e sigurt në kuadrin e SPAK. Zoti Ibrahimi, a ka KLP në trajtim në këtë moment ankesa nga qytetarët për prokurorë të ndryshëm dhe ku konsistojnë ato nëse po? Po, ka shumë, edhe unë përsëri do të përfitoj nga rasti që ju ma jepni mundësi që të bëj një tjetër sqarim publik, pa dyshim që Këshilli i Lartë i Prokurorisë është një institucion i financuar nga taksat e publikut dhe si i tillë është kryekëput në funksion dhe në shërbim të tij. Por, e vërteta është që ne nuk merremi me shqyrtimin e ankesave të publikut. Kujtoj edhe një herë që kushtetuta e re bëri një konfigurim të ri të roleve në sistemin e drejtësisë, një konfigurim i cili bazohet tek fjala e fundit e shkencës të së drejtës, sa i takon darjes së roleve midis institucioneve, balancimit të tyre, kufizimit konfliktit interesave kështu me radhë. Në këto kushte, çdo pretendim për një abuzim, për një shkelje nga ana e prokurorit nuk do duhet të vinte tek Këshilli i Lartë i Prokurorisë, do duhet shkonte tek Inspektori i Lartë i Drejtësisë, një institucion i cili natyrisht nuk ka ekzistuar deri vonë, sepse kushtetutë bërësi ka parë të arsyeshme të bëjë një ndarje midis hetimit të ankimit, shqyrtimit të ankimit dhe gjykimit të gjetjeve të tij. Pra, kushtetutë bërësi ka rikrijuar atë skemën e një procesi gjyqësor në trajtimin e shkeljeve të prezumuara disiplinore të gjyqtarëve të prokurorëve. Pra, nëse dikush mendon që një magistrat, një gjyqtar, një prokuror ka kryer një shkelje disiplinore, nuk do të shkojë drejt për drejt në KLP, drejt për drejt në këtë gjë, sepse këto të dyja veprojnë si gjykata. Do duhet të shkojë tek Inspektori i Lartë i Drejtësisë, i cili vepron si prokuror, si hetues, që e heton pretendimin e qytetarit dhe pastaj gjetjet mbi këtë pretendim në rast se në optikën e Inspektorit të Lartë Drejtësisë ekzistojnë kushtet për shkelje disiplinore, i sjell në këshillin gjykon si gjykatë. Natyrisht që
inspektori i lartë i drejtësisë nuk do të jetë si thua fuqi plot sa i takon hetimit të çështjeve dhe rezultateve të këtyre hetimit në rast se dikush mendon që për një arsye apo tjetrën inspektori i lartë i drejtësisë nuk ka bërë siç duhet detyrën e hetimit, ka mbyllur syt për një gjë apo për një gjë tjetër, mund ta ankohet edhe për vendimin e këtij të fundit për mbylljen e hetimit. Pra, këshilli është atje, por këshilli gjithmonë vepron si gjykatë. Në këto kushte nuk është e udhës që ankesat të vinë në këshill. Ajo që kemi bërë në gjatë gjithë këtyre muajve është që ato i kemi përcjell fillimisht te prokurori i përgjithshëm, po, i cili kishte trashëguar kompetencat për hetimin, shqyrtimin e ankesave. Dhe tani që është krijuar inspektori i lartë i drejtësisë, ne thjesht i përcjellim tek inspektori i lartë i drejtësisë. Pra kujtoj edhe një herë që adresa e re për depozitimin e ankesave tuaja, qëllimi tuaj është inspektori i lartë i drejtësisë. Ne do jemi gjykata që do të gjykojmë gjetjet e inspektorit lartë i drejtësisë në lidhje me ankesat tuaja. Po qartë, ndërsa me pikpyetjen fakta është edhe rëndësia që ka KPK-ja dhe KPA-ja në raste kur ka ankesa nga qytetarët për prokuror caktuar, cilë duhet të kalojnë sitën e vetingut, a keni ju bashkëpunim me këtu dy institucione më pas? Po, pa tjetër, ne nga ana kushtetuese jemi konceptuar si organ ndihmës në procesin e vetingut, nëse vendimet në proces merren nga organet e vetingut, nga KPK-ja, nga KPA-ja, siç e thatë ju, ne përfshihemi në vlerësimin e njërit prej tre komponentëve të vetingut. Nëse vetingu ka komponentin e pasurisë, ka komponentin e integritetit, ka dhe komponentin e aftësive profesionale të gjyqtarit apo prokurorit, këtë të fundit, vlerësimin e aftësive profesionale, paraprakisht e kryejmë ne. Ne kryejmë një punë paraprake, cila i shërbejmë pasaj si piknisje organeve të vetingut, për talena tje ku e lëmë ne, apo për të quar më te. Kështu që në këtë kontekst, ne kryejmë një vlerësim para prak të performansës prokurorëve dhe ja bëm atë në dispozicion organeve të vetingut. E vërteta që organet e vetingut pak herë, në shumë pak raste, i kanë bazuar vendimet e tyre për shkarkimin e prokurorëve në pafësinë profesionale. Është pothuajse ekskluzivisht ka të bëjë me pasurinë dhe më pak raste me integritetin e tyre. Kështu që rezultatet e punës tonë mendoj që kanë qenë të suksesshme për sa kohë që organet e vetingut i kanë lënë të paprekura. Në fakt, për disa muaj, KLP ka patur vështirësi me ambientet ku zhvillon bledhje dhe ku punojnë antarët. A është zgjidhur çështja e zyrave të KLP-s? Ju e përmendët edhe në kryeterët, megjithatë unë nuk doja të ndalesha në atë moment. Si do të operoni me zyrat? A do të shkoni tek poli i drejtësisë? Kur janë gati dhe si do të jetë? Edhe ky është një kalvar tjetër, rezultoi më i gjatë dhe më kompleks nga që prisnim. Jemi në finale, mendoj që fundi muajt maj, fillimi i qershorit do të na gjejë në zyrat e reja. E vërteta është që formula që është përdorur për të siguruar ambientet e punës për Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe të gjyqësorit është e komplikuar dhe është e veçantë në llojin e saj. Rezultati i saj është i shkëlqyer. Padyshim që ne do të jemi institucionet më fatlume, do të punojmë në kushte që nuk i ka asnjë institucion tjetër në Shqipëri. Sinqerisht, unë i kam vizituar të gjitha institucionet e këtij vendi, presidencën, kryeministrin, kuvendin, mund të them që ne, këshillat, do të punojmë në ambientet më dinjitoze nga të gjithë këta. Edhe këtë kuptim kemi një lloj mirëkuptimi për gradalsin me cilin është konsumuar ky proces, sepse ka qenë një proces unikal në llojin e tij. Dajmë mirë që jemi shumë afër, së shpejti besoj në fund të majit do të jemi në zyrat tona të reja dhe kjo do të japi padyshim një impuls të ri punës tonë. Dhe impulsi punës tonë ndihet pastaj drejt për drejt në cilësinë e punës së prokurorisë dhe në tutje akoma në cilësinë dhe në suksesin e luftës kundër krimit. E qartë, e ndërsa du doja të dija, ka patur prokuror në dijenin tuaj të cilët janë kërcënuar në këtë situatë pandemie për shkak të volumit të apo ngarkesës së punës, po themi, si mbyllje procesit, referuar, themi, edhe zonjës Dullani, në fakt, e cila është prehur se ka patur kërcënime, ka marrë kërcënime një gjyqtare. Funksionon e njëjta linjë në dijenin tuaj edhe me prokurorët? Po, është e njëjta linjë, si në sa i takon gjyqtarëve, ashtu dhe sa i takon prokurorëve, të dyja këshillet janë të supozuara të ngrenë një komision për mbrojtjen e gjyqtarëve, prokurorëve, gjë që kemi bërë, si në ashtu dhe ata, dhe ne administrojmë në këto komisione kërkesat e prokurorëve për mbrojtje të veçantë, sa herë që ata ballafaqohen me rreziqe,
që vinë si rezultati i punës tyre, si rezultati i hetimeve dhe i ballafaqimit me krimin. Do të thosha që gjatë periudhës pandemisë nuk ka pasur as rritje, as ulje të normës të fluksit të kërkesave që ne kemi. Në përgjithësi priremi të jemi mirë kuptues dhe unë me sa di, unë në këtë një vit e gjysmë që ne jemi atje, në asnjë rast nuk është refuzuar kërkesa e prokurorëve për mbrojtje të posaçme. Merita e parë për këtë takon vetë prokurorëve që bëjnë kërkesa të tilla kur ato janë vërtet justifikuara, padyshim që dhe këshilli ka treguar mirëkuptim për t'u gjendur prokurorëve në këto momente të vështira. Dy pyetjet e fundit lidhen sërish me SPAK. Sipas jush, përpos gjithë mosbesimit nga publiku në këto pak muaj, në 6 muaj, ju e thatë më herët, nuk është as pak periudha dhe as shumë periudha e krimit të SPAK-ut. Me gjitha të ka një loj hezitimi në besim nga publiku. A me ndoni, sepse pritshmëritë e njerëzve ishte se du të vinte për para akuzës, për para përgjegjësisë zyrtare të korruptuar. Deri më tani nuk ka as një zyrtar të korruptuar i cili përbalet në SPAK, posaçërisht. Do të ketë histori suksesi SPAK-u njëjtë si gjykata e krimeve të rënda më herët? Unë mendoj që publiku, dhe vetëm publiku, klasa politike, shoqëria civile, partnerët tanë ndërkombëtar, do duhet vazhdojnë të këmbgulin që SPAK të japë rezultatet që ne të gjithë presim. Unë jam i bindur që SPAK do të japë rezultatet. Bëra një shpjegim pak më parë që SPAK është ende në një proces të plotësimit, qoftë me organik, qoftë me financë, qoftë me strukturat e mbështetjes policore. Sidoqoftë, unë nuk shikoj vërtet asnjë arsye që SPAK mos jap rezultat. Unë di një gjë që në fund të vitit 2020, SPAK do të raportoj publikisht përpara Këshillit të Lartë Prokurorisë për ecurinë e punës në 2020-ën, përpara kuvendit, përpara opinionit publik, dhe unë mendoj që pavarësisht vonesës në realizimin e këtyre detyrave nga ana e këshillit, nga ana e kuvendit, njësës i SPAK do duhet të justifikoj besimin e publikut dhe investimin e publikut dhe të shoqërisë tonë tek SPAK. Kështu që unë vazhdoj të mendoj që SPAK do të japë rezultate. Nuk kam asnjë arsye të mendoj të kundërtën. Ne këtyre njerëzve u kemi dhënë garancitë që ndrimin detyrë. Një prokuror i SPAK është praktikisht i patundshëm. Është emëruar atje për 9 vjet dhe kërkush pothuajse as Këshilli i Lartë i Prokurorisë nuk është në gjendje që ta largojë një prokuror të SPAK-ut në një destinacion tjetër. Kujtoj që në të kaluarën forma më standarde e influencimit dhe ndikimit të prokurorët, e cenimit pavarësisë tyre, ishte kërcënimi i lëvizjeve nga një pozicion në tjetër, kryesisht në pozicionet të pa preferuara, në këto kushtat e janë të garantuar. Së shpejti, një prokurori pa i SPAK-ut do tjetë në gjendje të qojë në shtëpi 3 milion lekë të vjetra, pagë. Në këto kushte, ne kemi bërë shumë çka, por ende jo gjithë çka. Kështu që shpreh dhe një bindje time që SPAK do të japë rezultate shumë shpejt. Dhe së fundi ju thoni se në fund të vitit 2020 SPAK do të japë pra të gjithë pasqyrimet e punës së saj në këtë situatë, ndërsa kur do të jetë e plotësuar përfundimisht kuorumi prej 15 anëtarësh në SPAK. Në rast se ne e qëndrojmë asaj që datën 21 do të jemi në gjendje të çojmë 3 prokurorë të rinj në SPAK, do të thotë që janë plotësuar 12 nga 15. Pra, tre të tjerët janë ende në procesin e vetingut. Njëri për e tyre e ka kaluar vetingun në shkallë të parë, pritet ende zbardhja e vendimit në raport me të, dy të tjerët janë ende në proces. Kështu që unë prandaj bëj edhe një thirrje organeve të vetingut, pavarësisht ngarkesës së tyre, ato janë kolegët që punojnë në organet e vetingut, janë ndoshta shqiptarët më të ngarkuar me punë dhe shqiptarët që kanë punën më me përgjegjësi mbi shpatullat e tyre. Si do qoftë. Do t'i bëj edhe një herë thirrje publike që të gjejnë patjetër mundësinë për të diferencuar dhe për të prioritizuar raste si këta të prokurorëve të SPAK-ut, sepse produkti i punës së tyre duket më shumë pikërisht atje. Zotë Ibrahimi, ju falenderoj shumë që ishit në studion e Ora News. Faleminderit për ftesën.